Vidiridium i 15 e gjenë spitalin rauna Lomenishan një gjirokas me munges të ndjesh me të mjekve specialist. Mungesa specialiste vjetëre në shërbim të tila si remunacion, ku ka vetëm i specialist dhe mbulimi gjithë rajonit është i vështirë. Mungesa ka gjithashtu dhe në shërbimin ORL, neurologi, dramatologi, okulist, si dhe në opertedi, shërbim kyç mbulohet nga i specialist si cili vjen nga qyteti i përmetit. Si pas drejtorit Arman Mamani, një tjetër sfidë me të cilën përballet ky spital ishte edhe ai sistemi të ngrojes, problem ky që është zgjidhur nëpërmjet bizneseve. Gjatë vitit të kaluar në spitalin rajonal Lomer Nishani është punuar gjatë gjithë kohës për sjelljen normalitet fillimisht dhe pastaj mbajtjen e kësaj gjendje gjatë gjithë vitit. Gjatë gjithë vitit ka pasur furnizim të vazhdueshëm me medikamente, sigurisht që ka pasur sa momente në një pjesë materiale shpjegimi më shumë disa mungesa të vogla, të cilat janë zgjidhur me kalimin e kohës. Për këtë vit po marrim masat që të mos ketë atë ndërprerjen që krijohet zakonisht në periudhën mars-prill për shkak të procedurave të blerjes medikamenteve. Janë marrë masat, po bëjmë planifikimet dhe po fillojmë procedurat më një herë. Në situatën e periudhës dimrit, një nga sfidat që kishte spitali ishte realizimi ngrojes. Ngroja u realizua fal një bashkëpunimi me bizneset private, fal një menaxhimi më të mirë, duke vendosur një kaldaj tërësisht të re, duke ndryshuar dhe mënyrën e ngrojes. Dhe sot kaldaja po punon normalisht, duke siguruar një ngroje 24 orë të spitalit. Në shikimin tonë për vitin 2015, një rol të rëndësishëm luan urgjenca, e cila është nga pavionet që do të ka punën më specifike dhe është një punë e cila do të i duhet këtij spitali dhe do të i duhet edhe në të ardhmen. Prandaj edhe ne po mundohemi që të forcojmë këtë repart, duke shtuar ndoshta numrin e personelit. Për momentin në urgjencë funksionojnë 7 mjete ambulanca me stafin e nevojshëm. Është i plotësuar, por do kërkojmë të arrijmë standardet e spitaleve të tjera të Evropës që ndihma e shpejt, ndihma e parë në rastet e urgjencave të jetë brenda një kohe sa më shkurtër, brenda 10 minutave që është një standard gjithë i mirë. Ndërsa vetë pacientët të shpresojnë se qeveria duhet të hedhë sytë dhe të vërë dorë drejt spitalit të Gjirokastrës. Unë pësova një kardiak dhe erdha për të rënatën këtu, në orën 4 ushtrova. Ja kam për nërë shumë, dhe bëtë shumë mirë që erdhët se doa të falënëroj një djalë, që ishte për poshtë e remanacioni. A i më ka bërë të urgjencat e remanacioni, se isha një natë e një ditë. A i më ka bërë edhe djalë ta kisha, ashtu nuk do më bëndë. A që i smetë nuk do më bëndë. Tani, më morën doktorët, shpëtova nga vdekje. Kushtet më përpara i shikoni vetë, kontroloni ju në përdhoma, pastaj na kërkoni neve se si janë kushtet në përdhoma. Bëni një kontrol me televizion, pastaj ja përgjigjemi ne shumë bukur se si janë kushtet, si përdhomat. Të flasim për mjekët, të na bjeri pika për ta. Se si vjen alert, i thoni që ke dira më se e kam bërë edhe një dy mesaje edit, edhe ati të mjekësis, që të vunë qik dorë në Gjirokastrë. Mirë janë, po jo mirë, fare mirë. Leks në kanë kërkuar, zgëgjejmë kur, absolutisht, po duhen e ca ilaqë. Që më gojë? Qarë më gojë? Po tani, ato i dim mjekësia të gjitha. Dhe po të vi një kontrol që nga Tirana i gjendë gjitha mungesat e mjekësis. Shumë i mirë është për. Po unë në thash për atje që isha e vdekur. Sa dhe nuk kam që të them për atë djale dhe në goja ma merte, në shpirti ma merte që kolesha dhe si isha në gjëndje. Dhe këtu shumë i mire, shumë i pastër.
personeli, shumë i mirë. Doktorin për si Agimin, ai është jeta e dytë e imi. Doktor Agimi. Jeta e dytë e imi. Unë jam me diabet, isha me peskin, isha me parajfrakt, edhe sot jam në të gjënje që jam tani. Në strupuzve. Si e kushtet të në spitali, si ndihesh? Me kushtet të mire. Shumë mirë, na vinë, na kontrolojnë na era, edhe na bëjnë shërbimet shumë të mire. Keni probleme me ilaçet? Jo. Nuk kemi probleme fare. I vëtë gjitha spitali apo i blini dhe informacije? Ca spitali, ca i blim jeshtë. Spitali rajonal Omer-Nishani ka 184 shtretër dhe 6 pavione, në kushte shumë të mira krahasuar me spitalet e tjera, duke theksuar se ky spital ka i godinë gjigande e cila shfrytëzohet vetëm 60% e saj. Në këtë spital ofron shërbime mjekësore jo vetëm për pacientë nga qyteti Gjirokastrës, por dhe rrethet e tjera si Tepelena Përmeti, si dhe Saranda.